Më mrama shikue se po isha librat krejt në gjona angleze, shumë libra. Edhe më safert kër po vinë, po thaj, kësa shumë libra, të kujtë jam bre këto libra. Më mrama mirë se po takohemi edhe sonë të me shien e anës. Në shpresën që keni pas një super, super weekend. Si ju që jetoni në Kosovë e ju që jeni në diaspor, për përshëndes nga zemra, pashku të këvendi ku ndodhë magjia të kuzhina, po juftoj që në fillim, ta pëlqeni faqen tonë në Facebook, Shia e Anës, dhe subscribe atë në YouTube, mos haroni me prek atë zilin aty, se ju vinë notifikation që ka do që ne postojmë. Sonte, kemi dy të ftuar, pa të cilët dosma nuk mundet me vazhdu. I kemi dy darabukgji shumë të famshëm këtu në Kosovë, e shumë të kërkuar në diaspor e në Maqedoni. Ka do që kush do, cili do dasmor që ka qef me i pas darabukat, emri babu darabuka është shumë i njohur në dasma. Vetëm pas pak në shijen e anës do të ma bashkan gjitet Alban Sejdio bashkë me Muhammed Al-Khazali, o farën bëja më rivre, dyshja e pandashme. Ndërsa unë do të futem të kuzhina ime, ma e bukra më bot e realizuar nga Ciao Berto, bashkë me teknikën Franken. E shukua së sonë të kemi një recet, mu që shpo thamë në gjithmonë receta për 5 minuta, receta shumë të leta, të këshia anës, qëfëse ju ka një receta tjera i keni në YouTube, apo në Facebook, ku e keni më lirë videot i keni të ndome. Sot kam vendosit pregatitim file pulle. Pulle në konsumojmë shumë vandin tonë, kam fat edhe njëherë që kam përut ninën, sepse me më të mirët realizohet shia e anës. Do të pregatitim një file pulle shumë e thjesht, me një sos kremos të pregatitim me gjallë kikiriko nga shpare, kemi super kremos dhe kemi disa përbërës tjerë. Pulla do të piqet në tigan, por do të përfundoj edhe në furë për 10 minuta. Fillimisht, po fillon pregatitjen e kremit shumë e lehtë. Hajde në se unë jam për më rotullu mishën. Po, e kemi rotullu në atak ma herë, se edhe ma herë. E këtu i ketë që marrë dha petë mongë. Dhe shikues, tani do të fillojmë pregaditjen e sosit me... Oh, farire. E gjalvës e kikirikut. Shumë e letë. Qka na nevojitët është gjysë lojme do të ashtrydhim. Ja, po fillojmë me njëherë. A nevojtët hudra. Qo se dojnë mund të abonej me hudr të fresket apo pluhur. Dhe do t'i prejmë dy speca super të djekst nga ky loj. Specat i kemi prej. Dhe, tani, është koha që ta përzijem gjalpën e kikirikut me këtë krem i cili do t'jep shumë shije pulës tonë. Dhe, shikues, gjalpën e kikirikut e kemi gati, por, do t'ja shtojmë edhe një vez e cila do t'a bëj edhe më të langshme. Ja, pra, si që po e shihni, po thuaj se këtë sosin e pulles e kemi gati. Nuk ta përdorim qekanin për me rafshu pullën, por do t'i presim ndërmjet dhe do t'fitojmë 4 copa. Kemi fituar 4 copa dhe se cilën
Do të fillojmë, do të aprejmë kështu. Në fund të kubit. Dhe ja, pra sa bukur po duket fileja e pulës. Tani, do të marim vajin. Sesim pak vaj. Do t'i kryposim. Pak piper t'zi. Dhe kemi lajmin. Ta marim një rinde tani. Dhe sipër do të aqesim lajmin. Dhe tani shikues është koha për lajmin. Leqe do t'i jep në gjyrë pulës, për do t'i jep edhe shumë shije. Nuk do t'a shtrydhim, por do t'a bëjmë në rinde livorën. Dhe koha për pjekje tani. Shikues pulla po thuaj se është pjek, por do ta lëshojmë edhe furrën në 180 gradë. Sepse për 10 minuta atje, pastaj ta fusim në furr. Gishtat keni me i hangër, po ta provoni me pregaditë. Kemi gati? Wow! Sa e bukur as, po jep ngjyrë lajmi. Pulën e kemi gati shikues, është koha tani që ta dekorojmë me gjalpën e kikirikut. Dhe ta pusim në furë. Dhe, sija. Edhe, mësafer, t'ja u hapi dera një, he? Hajde, për hajde. Muzikë. Ue. Hapje, jo, që anë pasin e pregatit ju neve. Na të gjithë moment. Na të këna pregatit një rritëm, që me shkohë dhe pregatit e ushimit njërë. Mirë Roman, mirë së në erdhë. E se ju gjithë gjithë. Qëfar be fasi edhe shikus kanë thonë, ue, garanti keni që prej ka u që të ngu. Ta ma me tret buke na jena, po. Gjithë mon jena mas buke, po në këtë rast jenë para buke. Super, ju malatë në gjysë, se këtu halafa pun, ka me hinë furë të ashpulla. Ta marrën e tepsin e t'ja u bëjnë njërë një pytja, sa e një të mirë në kuzhin? Profesionista jemi. 7-10 Zvicër kemi punu në kuzhin. Për e me, a? Pat. A, e hongrë! Për to, sa, mos në ndra. Unë jam specialist për me gri salatën, do më thonë. Po, a? Me licencja, me licencum. Po, a? Sa milimetra, me centimetra? Në ketë, me milimetra në vijë. Po, jam specialist. Unë jam për më rotullu mishin. Po, e kemi rotullu në atak ma herë, serë dhe ma herë. Tja u shpjegojnë fillimisht, okay. Amin një minut, tja u shpjegojnë shikuzve fundin, ok? Shikuj si shpesheni, pulën e kemi gati. A ju pëlqen pulën? Gjësysh. Ja. Ja. Tani, pulën do t'a lëj me gjallë kikiriko. Keni provu në ere pulli me gjallë kikiriku? Na, nështë ta kemi provu, po se kemi ditë që a kemi ongër. Vesh pulle në kemi pas men të pulle. Vesh men të pulle, e. Ato detajet e vogla nuk i kemi këshirë. Ta shkjo ka me në obu si e mbëlsirë. Ta shohem. E se këtë sose që shpëdohet se halve. Bash. Vesh halve nuk është. Halve me svecë.
ta kemi për 5 minuta, për 10, do ta kemi për 10 minuta realisht në furr, ashtu se kom përgatit më herët këtë lloj specialiteti. Për herë të parë po bëjmë eksperimente kështu në shijen e anës, po vetë apo pëlqejnë shumë. Shpresoj që e kam çolluar edhe me juve. Modeli i ri 2022 është. Po. Ashtu të shpodohet të shishme? Ta shohe, ju e vlerësani. Sigurisht, na jemi edhe ekspert vlerësimit të ushqimit. Veja shikues, pula është gati për të futur në 180 gradë, 10 minuta në furr dhe musafirët kanë me i hangërgishta. Keni me hangërgishta? Të pulës. Na të gëzëjna, na të gëzëjna hangërgishta se jesën pa punë. Na të gëzëjna gishtat me hangër se jesën pa punë. Në gishtat e pulës, po, kështu tonë nuk... A, kështë hangër gishtat e pulës? Po... Në kini hajnë. Kini, po... E bojmë bile supë me të. O, specialitet. Sa i përqenë ushqime? Shumë, sigur. Përqenë ushqime? Po, pa tjetër. Sa e rëndet hanë Albani ushqime? Unë... Në zakonisht dy herë në ditë, ha. Nuk ha ma shumë. Ska hajnë shumë. Nuk ha shumë, po realisht në kur ha bukë seriosisht. Të më thonë, nuk e mashtroj vetën me ove bukë. Kështu pak, po ho ta ma. Ushqimi të preferu? Këti kam preferu, më nuk kam diqka që... Ma shumë që e hanë edhe shpesh? Valoj, nuk e di. Patatja apo orizi për ty? Orizi. Orizi. Për ty? Orizi. Në Arab të kina orizin si në Kosovë bëri, ka më dhe. Ali, këhazali, këhazali, në para ditë, mas ditë, këtë mujnë a orez. Ma vonë kemi me folë këtë për këtë mbiamër edhe për ty se diso e di, diso nuk e di. Po do të flasim, orizi, a? Orizi. Të na në Jordani është gjithë shka, është do shëm që egziston në botë me orizi. Dhe bëndë edhe baklavën kërë bëni, bëni me orizi. Apo, a bëni edhe pisen me orizi? Ka mundësi, gjithë shka. Qëre për është shëm, unë e thëmë e vetë me vend edhe shokëve për shambull, kërë thëmë nëse për shambull kërë dojnë me shku dikon në vizit ose gjithë mund, dikush edhe e ka më rakë ushqimin, a është ushqimi mirë. Unë në thëmë nëse nuk edhe venë, nëse nuk të pëlqen, e vetë mi sen që kam të pëlqy është ushqimi. Këtë hesh, sigur të kam të pëlqy. A thua kam të pëlqy ushqimi së dhe? Valoj, unë jam knaqë që ta është para një, unë jam kanë, unë në këdi. I jam i zaka me të pëlqy, po thëmë ushqimi së dhe. Rezultati në fundë. Unë e të kaldova, kjo po duhet e mirë, po ta është jemi të bolla. Me u ka sa ma shpejt, se dhe ku më ardhë unë, për qëta. A shkojmë me reklama? Shkojmë me reklama. Qështë kështë të tri reklama, që ka mire në këndi më reklama? A ma dytë këta unë i bashkë? Ne, dy, tre, marketing! Hajde, hajde, hajde! Një, dy, tre, marketing! Shikues pullën e kemi gati, do të filloj me njëherë dekorimin, pjatat, krejt, se s'po di që me bo për para. Mysafirës atje jonë ullë po bojnë qef, po e presin darkën. Mos na digjet pullat, po shkojnë po e ndjere. Ja, pra, pullën e kemi gati. Era po vjen shumë i mirë shikues, edhe po duket bukur. Kur para se ta servojmë, edhe pak. Ti bëjmë në rinë dhe lajnë. Edhe i apështie, po edhe në gjyrë. Dhe më ta përdurim vajnë vetëm pak. Sa me e vizlu. E tash është koha që tëftuarin tanë, e tash është koha që tëftuarit tanë të provojnë këtë recet, edhe ju mos harone me provu në shtëpi, mos harone me na e bo subscribe në YouTube, like në Facebook, kur ta pregadisni, mos harone me bo tag, apo veni, darka është gati. U bo buka. U bo buka. Ka buk, se kënë në ngjit pa buk. A ka buk? Po. Ja, buk s'ka. Co për në të vogël për? Për Muhammedin. Për Muhammedin? Po. Që edhe një copë së të e ki? Të shë copë atjetër që la për me ditë ka në orientën. Okej.
Në që moment, ja, pëta, një copë më të modhe. Vese mund të dhe me gjithë kështu, ka pëso busi o mbëlsin. Ta mon halve. Që që shto? E tjetra në hanë mas emisionit. Një sekund. Kjo pjesë halve, sa po? Po, kjo është halve. Hajde tash. Fillojmë? Që shkojmë ndërsimi, prej një deri në lejtë, ha? Hajtë, okej. Tes në ditë, tes. Hera para këmë po këtë recetë, ash? Okej. Do më thënë edhe që nëse ga bënë, s'ka lidhe, ja fali. Po. E, tu i ketë që marrë dha petë mongë. Apoja lejtë. Unë e kësha qitë të pak rëpë. Edhe pa krypë, me njëherë. Ti qaj kështë që? Unë i kësha hongre dhe pak. Alban, ti ma shumë i këngojnë për reklamë për të këllë zëjë. Se hanë shishëm. Ka njerë më nejtë ofrë Albanit, edhe mësë më kanë unë, qëtë me hongre. Po më duke të zdo me nga dollë, se shumë e shishme, e edhe pak e djekst, që është shumë e mirë përshkak se qëti në hongër ma shumë, e edhe perfekt, të më qëndur. E edhe shikoves, koha me të rrugë me dhone, se kur s'pi provoj këto gatimet e mija, që nga e këmë qëllu. Hallo, po hajnë edhe këta. Edhe une. Vajme pas ka regullu shumë, speci djekës shumë. S'pas ma me undarë t'ju e bu këtë recetë në shpeshiko, se thash më herët. Për herët pare për të regalit. Unë të halëzovë, zakonisht që Albani dhe nuk kom shumë problem më shimë. Se në këmëj me hangër gjithë shka ose me sy, pa për ndryshe. Ja pas në qëllu. Shumë shishme. Falimderit që ku esë presë në më bu tajgë. Që ta thash edhe marë të zotë është për bleft, të lumë shë ndur. Mirë, po ka bom. Ana, përna qëtë kaj kafe? Ana, edhe në pullën të shre hangrët, jo? Për që do më rebukën me vetë? Më fani shqipuës. Më re pullën me vetë? Më pullën me vetë, shkoj pulla. Që e mojnë me vetë. Qaj kafe, në fani shqipuës për pa modesti. Kur s'kom hangrë, pull me gjallë kikiriku, e pash recetën internet. Edhe kemi arë sot undë në emision. Më falni, që jeba. Ishtë më sigurisht kafët, që të nëjë kafët e mira, se ta është të vlerësojnë edhe për kafe. Plus me tabak sot. Unë e pi tamëll. Alban? Tamëll. Edhe Albani është tamëll. Nas kemi halasi kafe. Na e kemi një lojt ftoft këtu. Mas si kafe t'ja është ta? Në qa si t'ja është. Këto vendoret halas këna për krahin. Deri të bojnë pare pa këto. Po. Që, se nuse. A të bojnë a, hajde nuse, hajde nuse, ja, ja. Gati kem të lutë rullin e shyhretës, po së nadë në shko. Vëlla, një shyhret e ka bojnë ona që thujnë, që me tabaka. Ne kemi kushtet tona, me tabaka tonë. Me tavolina tonë. Sa po pëlqejka, bashkë bukur. Jo, që dojnë... Ishtu i tash në emision me... Jo, mbojna me talë shumë i qërasi, kena plët të shpija, ato veç rrimë bo me plonë, bële ta bina i shpëzëjna. Fillim është hajde këzuar kështu prej ljarë, mirë se ma keni orë. Mirë se që shia orës. Falimderit shumë. Falimderit edhe pitej për ftesën. Thanks. Se është... Se kur thirë dikush, normal që është respekt edhe është vlerësim. Për që ta për të falimderojnë. Falimderit shumë edhe ju që i datë shie emisionit që në hyrje me darabukat. Së përti ka me njësë, hajde po e njësi me dyshën kështu, starë po e njësi me Albanin. Shumë intervista, edhe një kom pas një intervista, gjithmonë është taj komente, ej, jo më bo bajat, dhe që për cëricën më safirt, na po harojmë ka njëherë që na jemi shteti vogël, jemi vendi vogël, e kemi prapë se prapë shumë artista. Nëse e bojmë atë kalkulimin me statistika si banorë që jemi, për kokë banorë dhe sa artista kemi, na nuk jemi Turqia apo ndo një vend tjetër i botës, po shumë njerëz nuk e din, ndoshta edhe nuk është se ku i njëftu ju dy.
sigurisht na jemi të privilegjuar kur dikush na afton në emisionet e veta dhe gjithmonë mundohemi mi respektu ata që na thirrin në intervista. Na me Muhametin jemi njoftu në shkollë të mesme. Kemi qenë bashkë në gjimnazin e Shremqavej në Prishtinë. Për i vitë 2005. 2005, të më thonë, ko gja shumë që kemi fillu bashkë realisht në shkollë. 17 vite. Edhe prej atëherë na kemi kriju këtë grupin që kemi sot, edhe që 17 vjetë, domethënë jemi shoqëni të mirëfillt, të pa djallëzume, domethënë kalojmë mirë, jemi familjarisht, po më ndaj kështu në shoqëni familjarisht, edhe shkojmë, rrimë, punojmë, veprojmë, llojmë ideja. Kulmi kësaj pune që nuk ndikon tani vetëm biznesi ose parja. Apo kupton, na i llogaritëm si vllazni, pse do qoftë, si për të mirë, si për të keq, e kemi gjithmonë për kronit e njëri tjetëri. Unë kom të lashe vete Albani, që shpo ta mërmeni, se unë kom një vla matë madhë, po se kom këto. Mm-hmm. E zahunisht për shambull, nuk kom edhe shumë familjar, në ndryshë një ordani që kom një mahal. A ka pos momente, kur qështë shumë jene atësaru me zvete dhe kemë pësa unë e mos punë me ty? Na kemi pos momente që jemi përla, jemi jemi kesh kuptuar. E kom rabe, e kom ra. E kom rabe. Unë e kom parre në erë, e kom parre të dojnë. Po? Jo. Normal, gjithar mundet me pas kesh kuptime për larje në kodrë të punës, po jo në atë mos që na me eskaliu, me dollë dhe më dhonë njështë asoj që a dojtë. Pa, në papë më bukër shumë dhe gjysh për 7 brasa, se në shperë kështë për vakë, që shperë kështë për unë edhe në shperë rrisë. A, në shperë rrisë ashtu atë dhe gjysh për më bukër shumë dhe gjysh për më bukër shumë dhe. Ose shtri në agrejtë. Ta, ja, këtu s'ka më shtri, se e kena kamera këtu. Muhammed, co e keni profesionin e fështirë? Se po e najtë besë dara buka veç për janë shanë që shtë. Nisan, kërë dënë me zemër, kërë gjo nuk është fështirë. Kërë keni qëllim për marrit për diçka që na për shumë suksesin që kena arrit, atëherë në kanë kesh. Kërë kena dalë na me dara buk, që kime bote me dara buk. Si ka shku menja, në kanë kesh, dikush në ka shat, dikush ashto, pa realizimin për shije që tash po më duhet në gjdo familje, pa dalë njoni me dara buk, kena bosin në Turqi. So, unë e maj me, kërë e marrë këto në 2005, në ashtë një gjengizë o konë, edhe Albanu që këmë njofë në shkollë, që i kanë ditë me rao të rabuket. Albanu ku jë mësu me të rabu? Realisht, unë e këmë rao instrumente të panit edhe qëftelis, jë mësu autodidakt, jë me shkollë diçka, mas ne Muhamedi kërë ka ardhë, e kemi mësu edhe ma shumë, realisht. Da po kuptonë përshka këse fryma orientale vjen prej vende varabe, sigurisht, edhe normal me Muhametin bashkarisht e ku mësu edhe ma mirë. Muhammed Al-Khazali, ti të regojmë shqipuzve, a je sa përqin një shqiptar, qëshje, qazare që to, për momentin, kusë të mësum që to? Tash ty që shdush logarit, mu tash e mbojnë e ma shumë komitu në Kosovë se në vend lindin sen, edhe pse dojtë e ku më shqiptar. Ka njerë që të thënë gjithmonë... Mami është shqiptare. Djemë dollin ka dojtë, a pëdën? Po pëse po të dojtë shqiptare, mami të e kom shqiptare. Po du po njejtë është, djemë. Edhe pëse s'kom khala vlakë, vështë një dojtë e kom. Këtë ashtë me përqinë, djemë du të mirot 52.8% shqiptari. Me të khalëzu drejtë, shumë e një vetën shqiptare, a pëdën. Për ndryshe, grune kom shqiptare. Jam adaptu këto shumë mirë, qatë shumë që në është të kërë shkojmë vend lindje, më menzë espresë më këthy këto. Sa rinë atje, kërë shkojmë? Ma sot ditë vacet me molli për Prishtinë. Qire, është një sen që më ka ndodhë shumë interesant që më ka ra 13 vjetë mësë me shku heq, në vend lindje së temë. E që ta shkojnë e fundët një akum njësë me shku ma shpesh. Pa petë, nëse shkojnë maks që më ka ra menaj 7 ditë, 6 ditë, 5 dit, jo ma shumë. Se përshkak punës, përshkak të angazhime që i kemi, që së mune me najtë ma shumë. Besa edhe herë në fundit që tash kom qenë edhe me familje, me grunë edhe fmi, edhe i kara shumë interesant. Abdën se frim tjetër, gjuh tjetër, objekte tjera, rrug tjera, grupa tjera, abdën.
Ke ndryshe. Amat mloja, amat mloja. Vallovi, vana, vana. E kom një pytje. Po. Po s'po di, hajt para se më kësit e kjo pytja. A ki qena herë një Jordania dhe? Jo. Jo, unë ka ftu, u konë interesant që në pandemi 2020 na kemi pas plan me shku në Jordan. Edhe realisht kemi pas një emision me gjiru atje, edhe u duft me shku për Greqi. Edhe normal na me viza, s'kemi viza, edhe mathnej, ajde u regullu edhe kjo punë. Kur puna mu regullu kjo punë që ishtë të rezervu me biletat, metën pa bileta. U plëcu numri i plëtorimit edhe meta pa shku. E tash? Tash. Do të kisë me. Kur? Si djetë? Pja, të gjithë këna i nusë atje? Jo, am, shuj, shuj, shuj. E këmë gjithë këtu. A i këtë gjithë këtu? Shumë dorë të në nërru lokacion. A bo, a, oke. Të marë pak kafe qëtu se... A mësonim që të specat e djekës që i këmë pregadit pullëm, kur ma herët që këmë përdojnë shpe që atë lojtë specit se nuk hajmë djekës. Dhe, a hani djekës në shpe? Unë e pa hongër djekës... Nuk e shkëm buka. Nuk e shkëm buka. Për një me? Djekës edhe djath. Edhe djath, a, kemi djath ma shumë këmirë për këtë farveq. Me ndonë me vete, së të ndhimën. Farë ko fronë të ndhimën. Jo, jo. Jo, bju në djath tje, herën tjetër. Herën tjetër, jo, po s'keni me shumicë, kësha është të për mëzafira, hajgare, po bëj. Të e pështjel me vete, pështjel. Që kemë bëkë, s'ka i dhe. Po më interesant, me gjuën Jordane. Shia e anës. Ona është ona, e shia është tama. Qysh? Tama. Hajë që është shia e anës? Për shumëll, eja s'na duhet, na bimë vështë dy fjallë, ona edhe shia. E tamet ana. Tamet ana, oke. Shia e anës. Shia e anës. Tama është shia, ona është... Shurë që e unë? Bufë mirë kafja, unë e kësha falë dëshirë në këto momente, që shikujet si përna shohen. Ka pjatë prej atyre që përna shohen që ju i keni kënoqë në dozma të tyne, edhe kur ju shohen në ekran të në oqë që këta që na e kanë zbukuru dozma. Edhe si vjetë kene me kënoqë, kësë metë, shalloj me shënë shënë një. Do të flasim edhe për dozma, po i marim dara bukat, pak, pak sekunda kështo. Sepse në për shtëpit e tyre shikujet si ti kanë përvlu qaja, ta... Masojit shkon të qysh. Vesh më takmu një kong, bum që qek, shia onës khaleze. Ueee, më përqen! Kjo është edhe tekste për shumë tash për kohë. Po, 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 kësi... Hajde për shkja. Hajde, sa ma këndoje. Zaj, po marë motiv për pulles ose komedite. Hajde, ty këndu pra që është do. Ja, ja. Nuk në të e. Që zdakonesh, Albani kënë në përmrami. Një që kënërëm, po bën... Si një farloj MC, po... Hajde, më pëllqaj. Ashtu nuk i di une, onak, në nga bojna muzikë. Hajde, të lën kong. Qa jo... Abdur Anglesh ashtë. Qia, onës që është dërë. Hajde, shko. Ska lidhe që... Që juve për javë, ljurë, a për ju ngaj. Hajde. Hajde. Më të në... U, në se... Si vëllash në ndërprejkë. Në Alba? Në një alba të parë dura. Qyshe për cëllin një tjetërin, kur do një me ndru, ritme ndasme. Na, s'kemi nevoj me marrë vesh për shambull për me koordinu, për me bo muzik. Ma na, edhe me një shikim koordinu, edhe qka dojna me thonë me zveka, pëdin. Kemi arrit që atë pikë që nuk është të lashe ajo, mo, bone kështu, bone ashtu, një levizje, dim qka... Ka njerë ja huqëm, pa, ato. Asmira nga, asmira nga. Se dëmës, të një të kalëzën një rast, se zakonish kur ty me të panë, abdin. Kur ty me të panë është, ka njerë, ose s'ka kontrol, ose ka rika i pëngon, ose... Abdin, tash, ajo më këshirë, kalablak, zhurëm, ku me kuptu?
e tani kur të kryu, pa, thëj që është dhe, pa, ku më thëj që ti vetë me kryu, pa, për që ku më të marrë vesh. Pa, për ndryshe mirë, zakonisht 90% zakonisht gjithmonë jemi marrë vesh e kemi ditë qëllimin, ku dojna me dalë, ose qëfar qëllimi kemi, pa, mirë për gjithësi. Ka sa minuta ndarë së më bëne muzikë, që është ajo? Varsisht prej dasmës. Mas shkurti që keni bu muzikë me Tarabuka dhe mas gjate? A të qysh na nuk i këshyemi minutat. Okay. Se shumë kërë është atë qysh kaq pak ose kaq shumë. Atë, na nuk i këshyemi minutat për neve, kërë është atmosfera, na e vazhdojmë sot ka nevojë. Nuk e kemi ashtu fikse, si të doktori, kështu të një. Bukëra? Ja shumë. Tepë, ta fali sot bukë. Bile, kom një Tarabuk tjetër, për atë të kësha ditë, për shtatët edhe më sëdjo. Po, me kaftë, gollë, sanë. Edhe është ma antike. Okej. Okay. Dje, në Instagram e të më kom postu një pyte, e keni po. Qka do t'i pyesni? Ka nërë disa pytje. Për një kafe, ju bosmi. Shalas në ka bu në e kush pyti në shtë. Kjo pyte për më pëlqen, e a zoni me shenë të sinqerë. Gjithë. Sa keni pas bakshishin më të modën ajarë? Bakshishin më të modën, e kemi pas dikun 3600 euro. Igor, për një me... Ku martu nëjë sultana s'ka? Jo, s'ka qenë dasëm hejt, s'ka qenë me një mbromje. Ka qenë me një mbromje edhe... Ka qenë mbromje shumë interesant. Ku ka qenë ajo mbromje? Macedoni. Edhe kemi kalu jashtë zakonisht mirë. Edhe ma interesante që u kanë, qaj zotnia që ka qitë bakshesh, dhe më thonë, Albani u kanë me topan, edhe më thiri mu, më nejtë ofër atë, ta është ajë qitë ke, më japë ke dhe muja, më bëjke qitëja. Oke, unë ja qitë që Albani, tani ajë të vetë jam letë ke komplet parit, jam shtikin gjepë, jam më shke apë. Edhe s'ka pas atë të tima, kitë 50 që në qinsha, dhe më thonë shumë shpejt jam bu, nuk ka pas pas. Po, ndodhë shpesh, ka ndodhë para shumë vite dhe... Oke, pashat atë pare. Pasha që dukë, i kujtojmë halon. Kurje një lodhë... Diri bunë si kemi argjit. Kurje një lodhë mas shumë të? Jemi lodhë. Një rast e kemi pas, që jo jemi lodhë, po realisht i kemi pas 2-3 raste, po një për tyne që kësha dasht me cikë është, e kemi pas 4 dasht ma mrena dite. Kjo ka qenë, do më thonë, Dhe më thonë, kur e në dalë pishpi në ora 9 më në gjesë. Ku ka qenë dasë më panë, falë? Në Prizren. E dyta më me? Në Sohari. E treta? Soharek. Soharek, treta në pej. E katërta në pej. E katërta në pej. Okej, wow. Ka qenë shumë stresuse, po realisht ka qenë në këtë në koordinim me dasë mortë. Një pytje, a keni ndru të ishat? Po pa tjetër, me veti. Normal, këmishat. Këmishat veç, nge pek, Edhe një tjetër në falë, që ka qenë jashtë zakonçme, e kemi pas në Ulqen, dite, në plaj. Para dite në Ulqen? Para dite. Mas dite? Mas dite në dosëm Malishev. Urime. Wow. Në tëse kishit pas këtë profesion, që ka kishit punu? Muhammed. A garantë kina i biznes bëgjën anse dina? Në faktu në punoj me një kompani me disa investitorë të huj këtë në Kosovë. Qka? Pa i investimet përgjithme, jo diqka të caktum, pa ma shumë... Trona. Trona, e. Po përgjithsi, abdin, punej, ama këta i kom edhe si familjar, du më thoni, kom si punë shpit, nuk kom na i farë raporti shef ose diqka, kom raportën me ta shumë qëllë, shumë mirë, a për ndryshe nuk e di qka kësha... Ashta ka marrë ma me kran, ku me di. Me kran. Albani e profesor, se kom dit. Realisht, une... Aja asistent. Jo, une jam e kumë përfundu masterin në fakultet të artë, skulptur. Edhe tash e kumë... Falj, që edhe une kumë kryin, do më thonë, në fakultet. A, për hajshka. E kumë kryin një management informatik. Po. Po, përshkak muzikës, atë njëherë së më karam shëzë. Vajshdo, profesor. Edhe tash e kumë registru fakultetin e logopedisë. Është kolegjin Hajmerer, është drejtim shumë i mirë edhe shumë i rrallë. Kosovë ka shumë hungesë, kështu që i pëtoj gjithë... Zotë e rujtë metë. Në pleshtë metë. Ama është drejtim shumë i mirë edhe në Kosovë ka shumë... Qërë Albani du të me adhanë dorën për vullnetin që i ka. Pa. Du më thonë... Po kjo alo se martu? Kur të martu? Pa, e... Dhe të gjithë të vërë, pip!
Bip. Ai un guce në dorës, ma. Hajde ndo një moment. Ka nëjë numër telefoni, a diska. Ja, s'ka shonsa. Qire, që të mos në dorës, ma, o shumë ven që kimi qaq kujdes, që besom që nuk e di, se ka dikush të për shumë nga që lën një shok, a i për këto filonin, a besom që nuk ka shans me ra dikush në si. Se qaq të më pas kujdes. Kështu, dos ma shumë përgjësi. Kur ta beson dikush familjen, du të me logarit që ti e të shku në familje. Dikujt, du të me logarit që dikush më të marë familje, thonë. Kështu që na dos ma ti marë mi me një seriositet që e zakon shumë. Sigurisht ka pas provokime, edhe ka provokime, është normale. Mirë po, na rumje ashtë shumë, sa që nuk ja lejojmë vetës me ro prej provokime dhe dikujna. Normal, ka pas edhe që ka ngucë kështu formalisht, kemi pas një dosun në hasë, ka qenë shumë interesant, edhe para se me shku me hynë salë, do djemë tri, thanë, ej... Në edhe të vetë, a dullën? Tha, mos në e këshu një gratë, edhe na qa shumë të më keqë, sa që nuk... Dishush na fthej, na fthej shumë. Na shimi, kur energjin që shkojnë... Kur ta ullë sigurisën, që shto, ura e farë vëllniti... Amo karakteristike, a kejtë sojë kohën, kur kemi hynë në salë, komplet mosafert, janë kohën të na prit me telefona ndorë. Pyti of, apo? Ma e kje qa që s'kozen kësë nga gëzume që kryte na. Ma da në kje qështë të duhëm. Për një nga po. Veq unë e kësër që më do më thonë, ose DJ Benitin, ose albumën së në to. Mas ne kemi posë shumë dasma ta e familje, që i përshëndesë dhe i falenderoj shumë. Cila familje të përshëndesë? Tash më bjam në kom haru, mos ma shqipër të modë se ka vite. Mirë po, na kemi kaluja është dukonisht mirë edhe kemi posë mas nej familjar ty në e një konë këtë dasmën, mas nej janë lidhë kështu. A ka pas dasëm që s'keni pas vullnet me lujt me arabu, heq. Ndohë ndo njëherë që s'ka atmosferë, atmosferën duhet me e gjallë në shoqënia, shoqënia në atë moment veç që në ty najtë. Qire t'kallë zëjt ash për punën e kësaj, na i marëm punën punë. Po. Aji zëtënia e dasëmes nuk intereson, aji smut, aji ka ndodhë dhe qka, qëfar të lash e ki, se aji ndarës më bëhet njëhen, aji të ka pagu për këtë punë. Tash, zotin arruj ljarë kofë, vështë njëse dodhë në i razë dekje, abdin, edhe pse në ka ndodhë, edhe punin e kemi vazhdu. Po unë e muj me të kalëzu në i razë që më ka ndodhë mu, e ka kjo punë 9 vjetë ose 10 vjetë, këm pas një farë një smuj që u bodash më shtri 7 ditë në spital, si unë jam kanë smut, edhe që shë jam kanë këtë peshë, këm rratë dikon në 70 kila, më rratë në 2 muje, këm hupë dikon 30 kila, që shto u kanë, nuk dishin asë që këm bëjsh analiza, këtë mirë, më dashë më shtranë në spital me shumë intervencët, tani më kanë hi, do më thanë ADZ, dhe erë sa i kanë ditë ku është problemi. Edhe besëm që Albani ku është, 7 ditë këm nga në spital, ama une 7 ditë këm shku në darsma. E këm bo marveshe me drejtorin në spitalit, pe orës 6 dhe në ora 4, me nejtë me krykit analiza, 4 medal, me hekë në fëzionet, me hekë, mra në ditë këm pas 6 në fëzionet në ashta, dhe e sa këm marrë vetën. Edhe pia ato e veç jam shku në banjesë, jam la, jam shku në darsëm, jam këthi. A je normal të? Në ora 6 dhe ashtë me shku apet në spital. Po, shumë mirë. Tarabuk pak, njëngve atje. Pa, 7 ditë është shumë. 7 familje ti me thonë, vëllaj, me në të fundit, së muj me ardhë është shumë. Dhe me thonë, 7 mundet dikush me thonë që pëse ka njerë shumë, e kanë kështë përdor punën. Se dikush ka mënu, ose jena jemi të rajt, ose dikush ka ndodhe një rast tjetër, darës me vëllaj, temë s'ku mujtë me shku. Se ka vendosë me një kohë shumë të shkurt, datat janë kanë të rezervume, tash për më shku një rëdani mu më bikë e më hupë një ditë e gjysë rrugë, darës ma një ditë më këthi 5 ditë. Së nuk këmujt me më shkonë, do më thamë prezent, në darës më vlatë, veç me dalë fjallë e dasmorë. Kjo të rekonë sa një përgjatë shumë në punë, ja. Puna është punë, edhe për që ta jemi, do më thamë 17 vjetë, edhe ja ku jemi. Dhe ja ku jemi, dhe është momenti që të shkojme blokën e fundit marketingut, si se nga pret edhe një pjesit e në intervistës, që kështë ka mera, që lypi marketingun e tre? Shikus të ndëruar, vazhdojmë me marketing. Mave?
Hajde jordanesh marketing. A pun zën gusha të da jordan. Hajde, hajde. Uet halu, uet. حان الآن وقت الدعاية سوف نرجع بعد قليل اثاش تشتاش بر مومنت كنا مبوني باوز شكورت برش خاك ماركتينغ ونكثين باس باك باس باك نصندراني كانالي كورت مدال داي هو تفبران شكوه سوري كثيوم يمي تك بيسا تريد دي فوندت بيسا كوش ما برسونال ما انتيم e jotja, na nuk e din, po shkoj njerë me ty, Alban. Okay. Një rast i trisht në jetën tënde që nuk e haron kur, ndo një rast te i keke humnaj familjar, ndo një rast që sa herë e kujton, zamra, dhe e në qyshë. Realisht, unë i këm pas dy raste. Rast i parë ka qenë kur ka ndru jetë babim. Faleminderit shumë, ka qenë para 13 vitev, edhe indjeri ka qenë shumë mirë fizikisht edhe komplet dhe mos ka pas kur fa smunje, kur fa problemi shëndetësor, për një kohë mrena 4 dite ka pas sulm të ruë edhe ka ndru jetë. Edhe dita e fundit kur ka qenë dhe në spital, unë e kam shku në shpi me, realisht ju në shpi po të tezë jam e pushu pak, se më ra 3 dit, gati 4 dit pa flajt pa pushu. Edhe shkova në 8 më ngjes. Tash po shkoj po ushtrina me flight, dikun ka ora 10 po ndel gjumi. Në ëndër e kisha e kompo, domethën babin ndjerin, tu thon quhaj dhe merrum hekun prej këtij vani. Edhe më në herë jam çu, jam vesh edhe teza. Ku je të shku sa erdhe? Jo thash po thirr babi. Edhe tha çysh po thirr babi asaj, as nuk kemi kuptuar ato, as nuk dish asysh më atë realisht. Kom i pjerët, kom shku në spital. Kur kom shku në spital, babi ka qenë emergjens, dhe i natë kohë edhe motra, kom thotë, okej, tash, kom më konë ma mirë se e kanë qitë në intenziv. Realisht, në intenziv, kur kanë qitë, tash ma është veç edhe ma kesë situata, po na, mendojshim që është mirë. Edhe nuk u bo një orë, dy, një orë e gjysë, kështu diçka, edhe më thirë, doktori tha, një familjar i personit, edhe shkova në zyre. Edhe normal që madha lajmin që ka vdek babi. Kam qenë me një djalë të tezës, cilin e përshëndes shumë, e kam si vlla. Ma shumë ka kajt ai në ato momente, sepse e ka dasht edhe ka respektu shumë babin tem, njerë edhe babi jam ashtu. Edhe normal jam shoku edhe po e ku marrë një forcë edhe jëmë dalë, i ku më tregu edhe nanës, edhe motrës, edhe familjarëve tjerë, që du të më konë të forcë, sepse jeta është të tilë, jeta ka sfidat e veta, i gjalli është me gjallin, e i vdekunin me të vdekunin, du të më falenderu Zotit që vdekja, të se cili ka marrë, po du të më falenderu Zotit që vdekja nuk ka ardhë në rëthonat të këshia, dhe me thonë nuk ka orë për i dorës njerit, po ka orë për i dorës Zotit, ati kofë shumë falë. A e ki pa më në ndër, më ndërës në ndër? Po, e kom pa në ndër edhe e shonë në ndër. Eshe? Edhe e shonë në ndër, dhe me thonë, ftyrën e ti e shonë 100%. Unë e shkoj shumë shpesh edhe tek varë i ti, sigurisht. Edhe gjdo suksesi që unë e arri, ja kushtoj babit jemë. Edhe, dhe më thonë, njeri gjithmonë i kalon dhe sfida, sidomos kur ka shëshnit mirë afer, kur ka mbështetjen e familjes, kur ka mbështetjen e njerëzve të afert. Fatmirësisht, unë e këm pas këta njerëz të afert, cilët ma kanë letësu dhimbjen edhe mërzin. Sigurisht, i shkon shumë më e vështirë nëse unë si kësha pas mishtë e mi, shëshnit e mi, rritin e ngusht, nëse si kësha pas kra. Po për fatë mirë i këmë pas ta që më kanë letësu atë barë. Shusur që i ki, Alban. Falim dirit shumë. Mohamed. Unë këmë pas dy rastë. Një është para 17 vjetë, edhe një është që jam ty përjetu momentalisht që është një sen shumë i ra. Para 17 vjetë, unë këmë 5 motra.
Na kur jam ardhë në Kosovë, jam ardhë me mamin, motrat edhe une. Babi edhe një vla, edhe njëra për motrave ka qenë Londër, vla u kanë të jetu në Abu Dhabi, edhe hala është. Babi një ardhani, se është farmasist, pa normal që I katë me zveti ka leshen shumë mirë, po një përjetë isha vetëmin shumë ketë. Se e kisha 15 vjetë, dhe më thanë në moshën, që duhet me dalë, duhet më shëqnu, si shdo 15 vjeqare, është ajo koha, ja dëvjën krejt, ja shkëndru të hajrët, shumë tjesht. Edhe që ajo kon koha që I kom një mungesin në shdo sene, që I kom pritu shumë ranë, atëherë beleju kon që I ka I motrës në ashtaj ka pas, atëherë 4 vjetë, 3 vjetë, veç e jepshen shumin edhe as gjuhën shqipë se kom ditë, as një fjallë. Unë kërë jam shku në market në kom ditë me thonë ama një bukë ose një gërtë, as një fjallë, veç e që qatë që I kene motrës në kra, edhe u dashke me dalë më shëtit në për Prishtinë, a vëdhen veç me hekë, me thujat monotoninë, me hekë mërzinë, së këm pasë shokë, së këm kërkon heqë, si me të hekë, pin drejt me qitë në tërë, qëto kanë, a vëdhen tash, dere sa e këm njësë shkollës, dere sa normalisht më dajnë tri. E tash kjo tjetra si për përjeton, që ka tash? Kjo tjetra është që I kom dy prind me kancer. Au. Dhe më thonë, babi, mami ka pas para 4 vjetë, tash që ka rëkthy për s'dyti, e mami është jetan me mu. Edhe babi një janar e ka ra Covid-i, është farmacist, e ra Covid-i, e ka lej Covid-in, pa ishën nuk e një ke vetën mirë. Vjallke, vjallke, vjallke. Kër e bënë analizat, në fakt ata kanë dyshu në zora qore, kër e kam pa që e ka dalë lëkt. Bo, kër e kam bo biopsin lëkt, kër e kam bo që te në dule dhe që I kanë gjash vene tjera. Ta është mërëna 4 mujë, pia në orët e ka hopë dikon 25 kila dhe në 30. Qështo? Ishala është në? Pa, jeta është gjithmonë duhet më përka një pregatë të sprovë, dikush ma pak, dikush ma shumë, dikujt e vim bam, për me njëherë, pa është jeta vazhdojnë, duhet më pustish, duhet që ta thesh edhe më herë. A ti nësë interesën që aki, që ku pëtë dhe më rana, që pëtë dhe. Aj, dvinë me shku I pustishën, ti në aki pa dhe vetë që ishen aji. A ti për shumë mëllë se din që unë e kom në onën, më herë të kom që për shumë me marë rezati me senet, nuk e ki dit, për shambull. Nuk më stani, dhe rëna shumë që kjo është, të shikë në anë. Hec më stani, të më puna, pa jeta është, qërë, dikush, duhet apet me marrë me të mirë. Pa tjetër. O dhënove, ke bës qesh, apet që ajo ka më bo. Që që ta shë dhe, për o mëllësaj që të moment, ata për krymë e misionën, a po? Pa tjetër. Se o bo dhëmë shumë. Dhe, si zakonisht, që është edhe në tradita nga një dhurat nga Sara I Suicë. Ama hapeni, po më intereson, kujti ka ro baklova, kujt logume? Sigur për baklova. Allah, e pa të ndru se lo. Dhe kësha ditë, kësha kontrolu me herë. Baklova. Ue, ama këti këta shojë. Qërë, këti ka ro lokumat për I dukatit. Shko vizdoj që si lokumat për dukatit. Ka ditë, kësë ka ditë. Ta rap me dukati ka ndilu. Po, Allah. Une me baklova, ba, që shkom qef. Tire. Me lokum s'ka. Ani moj, bro. Jo, për moj. Se baklava për në me ha shumë. Po, këta ma herët. Për kësaj këtë Fëtër Bajrami, e kom problem. Se kur kena baklava më banis, pasha zotën s'muj me flej. Në tretë natës që unë e hajtë, 3-4 të bëta flej. E tani, qëta ma mi lokum, bile të ndrejnë apa. Unë e kom nana bën baklava regullisht. Edhe... Po në sot, kur t'ja qoj në anës todu, mi thomë, po shë pak mu se më në vetën me bo baklav, se ta kom pru një baklav, prej Saraj, Saraj, dhe prej emisionit Shia e anës, që besoj që kam I pëlqyj edhe në anës edhe. Edhe ju pëlqen, besoj edhe atyne që I konsumojnë të produktet mira. Unë jam për marketing specialist. Këtë qenë ke nona marketingë. Ta shdi që edhe me një e kemi me regullu punën e marketingut mas emisionit. Po besoj për edicionin arë shumë sponsor general këmë marë. Bele me më gumbu, para se me hapë, do më thonë sezonin arë shumë, falj me Albanin, edhe bashkarish me dalë me falj me sponsorat. Se Albani
e ka një talent që dikush që krym shumë fakultetet, filozofisë, kësi, po nuk mundet me arritë, se ka pas bisedim edhe me disa dosmorë që janë shumë biznesmena ose shumë janë për marketing e kësi sene dhe janë zgadorën. Për që ta është Albani, do më thonë, i ka përgjësin e datave këtë sanë. Që është ta zgatë edhe në prej larkë, edhe përdu me ju falenderu shumë që ishit pjesë të shijes onës, sëmë erdhët, në knaqët, shikpust jo në knaqë, unë jo në knaqë, hera parë ndodhe, me thonë, kushartë me qëllë dirën e shpisë edhe me mhime muzikë që ajo e ke spektakët. Ajna, përshit punë. Komplimente ty, që Allah të shkonë marë e mirë, e me shëndet, edhe që Allah të rritë të zëmë. I shola, të pëlqaj? Shumë mirë. Pëlqaj edhe live, Ani? Shumë. Qështë të duke t'ju Alban, me po nani që t'u live? Ndryshë në kamerë, ndryshë po thonjë fotografi, ndryshë kur po hinë, këto... Më herët bile Alban e tha, herën tjetë e këmë ardhë me mamin. Shumë mirë, do më thonë nuk është vetëm si në fotografi, po është ma mjesë në fotografi. Shumë pa ngjire. Kështu që komplimente edhe juve, edhe stafit, edhe gjithë ekipes që realizoni këtë emision. Sigurisht që është në tërë emisionet ma atraktive, përshkak se ka gjallëri, ka dinamikë emisioni, edhe ka nevoj me largu vëmendjen prej emisioneve politike, zhurma, kjo e ka ato të vetën, kështu që komplimente, edhe shpesojmë që në emisionet arshme do të kemë ma shumë, do të keni ma shumë sponsora vendor me prodhime vendore. Shpresoj. Edhe që... Edhe këpa që në qëllimi janë, pa diskutim. Po asë këtë sezon nuk është që i patëm... Se na jemi ata që dumi me imi mbështet prodhimet vendore, po njëtë në kohë dhe prodhimet vendore duhet mi mbështet emisionet e tila, cilat si do mos janë. Zvonë më bo vetë jo, ka. Prej shtatorit. Shumë sukses e juve, shumë dosma, jo 5 dosma, jo 7 dosma, ndit po 10 dosma. Ishola s'flani historikuve, se bo edhe shumë sponsora, edhe darës me në anës, shijë në anës, e për të kallë në kejtë. Dime në së tretë të pëmdukë të jutje. Hajde, pra keni mundë. Hajde. Natën e mirë. Ka të shikues, përfëndoj edhe emisioni për sonte, mos harani, subscribe në YouTube dhe atë zilën, si dhe like në Facebook. Jo rastisht jam dalë këto, po du me përshëndet nota briljante, i ka dhënë shumë shije ambientit tonë me perdet e tyre, pa tjetër që i kemi agrokopin me lullet, sepse i japin një shije tjetër shije së anës, e kemi Ciao Berton, e kemi Franken, kemi teknikën më të mirën të këshije anës, sepse vetëm më të mirët jam pra neve. Andër atelier herë për flokët, Gresën Glam Out Studion për grimin, kemi Moneygram, ju që jeni në diaspor, apo jeni në Kosovë, dëshironi të bëni transakcione, transfere, diaspor, Kosovë, Kosovë, diaspor, me tarifën më të ullët në vendin ton. Kemi Adrian Shtat me lampa që i kanë dhëna, hjeshi ambientit ton, kur për kemi ato intervista, por nga dalin kështu detajet, bukra, qa kemi tjetër, e kemi shparen, marketin e shijet, pashpar, receta tona nuk dalin të shishme. Sot e kishim edhe perutninën, pullën nga Slovenia, pulla më kualitative në vendin ton, dhe i kemi enët e mija që duhet me ila tani on. Po them që po e mbyllim me sonte, pshek ashtu e haru kojnë kazën. Edhe kojnë kazën. Më thënë, jam disa detaja, e keni po, si kur e veshim këtë fustan, mos t'i kisha këta vatë, mos t'a kisha këtë unazë, nuk do të kompletoj këtë fustan, që ku i thamë natën e mirë, një jafë shumë të mbarë, duke u takuar të djelen tjetër, dhe mos haroni këtë pull me gjalpën e kikirikut, ta pregadis një shtëpi, sepse keni me dalë shefa të vërtet. Natën e mirë!